Në vitin e ardhshëm gjithashtu do të mbështesim sipërmarrjet me grante për të nxitur konkurrueshmërinë me politika ekonomike si dhe inovacionin me një buxhet si ai sa ai i 6 viteve të fundit, duke nxitur edhe nëpërmjet ligjit të startupeve për inovacion, një ligj së fundmi ka kaluar fazën e konsultimit publik, çdo iniciativë të re për sipërmarrje me skema dhe lehtësi fiskale për 2 vitet. Kjo është një thirrje për gjithë trinjt njëkohësisht që të adresojnë idetë të tyre inovatore drejt tyre skemave për të sillur një vëmendje dhe një mbështetje të zhvillimit të ekonomisë digjitale në të ardhmen. Faleminderit. Faleminderit, ministre. Për e kaloj fjallën ministrit për ndërtimin për të plotësuar kuadrin e paraqitjes përgjithshme. Faleminderit, kryeministër. Do mundohem të bëj një përmbledhje të politikave të imta apo i quaj për qytetarët, edhe për të dhënë një pasqyrë për te shifrave makro se çfarë përfaqëson buxheti i shtetit për 2021-in, por edhe një historik të shkurtër se si kemi ardhur këtu. Arsyeja është fare thjesht, buxheti është pasqyra e ndjeshmërisë të një majorance dhe të një qeverie ndaj qytetarëve, grupeve të ndryshme, komuniteteve apo sipërmarrjes. Dhe kryefjala e një buxheti është politika fiskale, pra politikat e të ardhurave. Aty çdo kush, çdo komunitet, çdo qytetar mund të shofi se si trajtohet nga një majorancë. Dhe do dua që të ndalojmë tek biznesi vogël, do i kërkoja teknikës që të kthehej. Kemi dëgjuar në vazhdimsi edhe debatin politik dhe për sa i përket biznesit të vogël, numrat janë domethënës, pra si e shikoni, numri i bizneseve të vogla është rritur me 3 herë. Një pyetje retorike, as pak cinike, por për të kujtuar çdo qytetar dhe ju gazetarë të nderuar, është a mund në një sistem oligarkik të ketë 3 herë bizneset të vogla më shumë se sa në një sistem realisht oligarkik për para 8 vitesh? Pra janë në 2020 janë 103.000 bizneset të vogla. Dhe dikush mund të thotë, po shikoj se kanë ripërsëritur veten. Numrat e të punësuarve në slajdet e tjera tregojnë që përkundrazi është rritur, biznesi i vogël është rritur shëndetshmërisht. Për një sekond do ju ftoja të shikoni se sa të punësuar ka pas biznesi i vogël në 2013-ën dhe sa ka sot. 57.251 ka pasur në shtator të vitit 2013 dhe është 151.673. Ai diskutimi pa shifra që bëhet në çdo lloj tereni, ku janë 300.000 të punësuarit, ku janë 300.000 të punësuarit, sigurisht që kur shifet me lupë dhe me lupë të shëndetshme dhe jo politikisht emocionale, numrat janë aty, siç është dhe konsumi aty, siç janë dhe numrat e bizneseve aty. Ndërkohë tek biznesi i vogël ka një trajtim të vazhdueshëm social. Kur them trajtim të vazhdueshëm social, për një qeveri shëndetshmëria më e mirë fiskale është kur përputh politikat e të ardhurave me shëndetshmërinë e buxhetit dhe në favor të kategorisë. Biznesi i vogël praktikisht ka paguar në 7 vite 130 milion dollar më pak se çfarë do të paguante në sistemin realisht oligarkik të para 2013-s. Pra janë 57.000 lekë të vjetra në vitin 2013 dhe 2.916.000 lekë të vjetra në 2019. Dhe në 2021-in jemi duke folur për taksën zero. Pra praktikisht është e pa precedent nga ana fiskale, e pa precedent nga ana sociale, por e përputhur tek filozofia e majorancës ku i referohet biznesit të vogël si burim punësimi dhe burim i rritjes e të ardhurave familjare. Pra,
po ta keni parë në vazhdimësi majorancën kryeministën e ka trajtuar biznesin e vogël si gjenerim punësimi.